Fate tremolo. Se non vi do. Në edicionin e sotëm të emisionit 60 minuta, përmes një video lidhje, do të flasim me udhëheqësin e divizionit për çështje ligjore, marrëdhënie me publikun dhe ndërkombëtare në Agjencinë e Menaxhimit të Emergjencave në Hat Koçinaj mbi përhapjen e zjarreve në vend, shkaktarët kryesor, gjendjen në terren, e nevojat dhe problemet me të cilat përballen ata. Përshëndetje zotri Koçinaj dhe faleminderit për këtë lidhje. Përshëndetje juve në studio dhe gjithë teleshikmuzve ose ndjekzve të televizionit OA. Zotri Koçinaj, këtë verë kemi pasur raportime për zjarre në Kosovë, vazhdimisht bisedën do doja ta filloja me intervenimet e Agjencisë për Menaxhimin e Emergjencave. A mund të na tregoni numrin e intervenimeve në teren nga Agjencia e Menaxhimit të Emergjencave këtë vit? Fillimisht dua të theksoj se Agjencia e Menaxhimit të Emergjencave ka rol menaxhues dhe koordinues, derisa kapacitet operacional si agjenci ende nuk ka të vetin kuptimin e plot fjalës. Por, Agjencia e Menaxhimit Emergjent menaxhon me gjithë kapacitetin e njësive profesionale të zjarpikës dhe shpëtimin në Kosovë, dhe nga këtë kontekst, natyrisht, është drejt për drejt edhe në operacione. Pra, në javën që lam pas, u theksua me intensitet lartë shpërfaqjes dhe shpërthimit vatrave zjarrit gjithandej Kosovës, ku kapaciteti profesional i zjarfikës dhe shpëtimit me gjithë institucionet tjera relevante të cilët bashkëpjesmarin në rastet e emergjencave ishin të mbingarkuara, që do të thotë se ekipet caktuara dhe në lokacionet caktuara kujdesaronin dhe 24/7 që i bie pa ndërpreje me ditë të tëra në operacione për fikjen e zjarrit. Zotri Koçinaj, para se të kalojmë edhe tek përhapja e zjarreve, sidomos në Preval, që bëri buje edhe në media, dua të ndalem pak tek shkaktarët kryesor të zjarreve apo të këtyre vatrave. Cilët janë këta shkaktarë, zotri Koçinaj? Patkesisht publiku i gjerë, unë besoj se është botërisht e ditur kjo, se faktori njeri bizotron në këtë kontekst. Unë i them, jo nga pakujdesia shkaktohen vatrat zjarrit, jo rol herë ato iniciohen me dashamirësi për të bënë ndonjë piknik ose ndonjë neje shoqërore miqësore në pjesë të caktuar të territorit të Kosovës, por kujdesi për të shuar ato pasi ta braktisin vendin e nejes ose ta hengut shoqëror shkakton si rezultati i erave, si rezultat i kushteve klimatike të cilët mbizotruan vendin tonë dhe në rajon me temperatura ekstremet larta, dhe ato iniciojnë zjarët të cilët shpërfaqen jo rol herë shpejt, furishëm dhe dalin pe kontrolit në zonat caktuare. Faktori njeri në bizotron këtë kuptim fjales dhe unë këto sërisht shpërgjoj media në tuaj dhe baj apel të qytetarë kujdes maksimal në kuptimin e vatrave ose zjarëve të apërën si përfaqe u do ato qofshin dhe kujdesin maksimal u do që e përdorin atë zjarë për ndenje ose për qështje shoqërore. A është shkak i përhapjes së zjarreve dhe djegja e hamulloreve nga fermerët, zotri Koçinaj? Pa tjetër se është për te apeleve të cilët ju bon qytetarve përmes Ministrisë Bujqësisë dhe për qytetarët të cilët eventualisht edhe do të ju do të sankcionohen kuptimin e subvencioneve. Për fatkeq, kjo mori hovë sidomos në javën e fundit, që do të thotë mesi i muajit gusht, që nga data 9-10-11 e muajit gusht dhe deri ditën e djeshtë, kur falë rrethanave dhe kushteve atmosferike ose hidrometeorologjike, patëm shi dhe sot, a e zbuti absolutisht situatën në gjithë vendin dhe tani kemi qetësi, mos them, absolutisht në gjithë territorin e Kosovës. Një prej zjarreve që mori ko të lokalizoj dhe të shuaj ishte ai në Preval. Për shuarjen e ti u mobilizuan edhe ekipe nga Prishtina, Prizreni, Gjakova e Ferizaj. Cilat kanë qenë vështërsit me të cilat janë përbaldur ekipet në teren? Natyrisht, fusha zjarfikës në shpëtimit është e thirur për të përbald dhe për të sfidu pandaj.
sepse çdo shërbim tjetër largohet nga rreziku, sa fusha e zjarfikës së shpëtimit është e sjellur të shkojë përballë dhe të hyjë ballafaqohet me rreziku. Rasti konkret i përballës na kemi qenë në vend ngjarje që nga data 12-13 dhe duhet të theksoj edhe këtu se stafi i ministrisë me zëvendës ministrin si që duket kemi problem me internet, presim nëse mund të rikthehet lidhja me zotrin Koçinaj. Pra po flasim përmes një video lidhjeje me zotrin Nehat Koçinaj nga Agjencia Menaxhimit Emergjent mbi përhapjen e zjarreve. Derisa të rikthejmë lidhjen, ne do të shfaqim edhe kuriozitetin e ditës dhe flitet pikrisht për Kosovën, një dizajnore në Kosovë po i kthen frutat në enë shtëpiake. Fitora Syde dhe familja saj kultivojnë fruta në formë të pagurit, të cilat më pas i shndërrojnë në llampa elegante. Një pajisje moderne me dritë me një nuancë të dizajnit të shekullit 20. Këta llambadar tërheqës janë ekspozuar në një studio në krye qytetin e Kosovës, Prishtinë. Ato janë vepër e Fitore Syles, një dizenjatore dhe artiste 3D. Ajo krijon këto forma shumë ngjyrëshe, të lakuara, më pas një elektricist rregullon instalimet elektrike për t'i bërë ato funksionale. Çka i dallon këto llamba nga llampat e zakonshme është se këto llampa rriten komplet në natyrë, janë ekologjike dhe organike. Dhe ato vërtet vijnë nga natyra. Llambat fillojnë jetën këto, në këtë ferm. Babai Syles Shemsiu dhe vëllai i tij Idrizi mbollën 2 hektar pagor, duke i monitoruar rregullisht, duke hequr gjethet e thata dhe duke ujitur bimet. Dhe forma e tyre mund të duket mjaft e njohur. Janë këto fruta që formojnë bazën e dritave. Syla u frymëzuan nga mënyra se si gjeneratat e vjetra i përdorin ato si enë nga të cilat pinin ujë, i përdorin si enë në larse, apo dhe për t'i larguar shpirtrat e këqij. Leka gjithmonë e ka pas një vend të veçantë si dekar. Kudo që kemi jetu, ajo ka qenë me neve. Duke qenë dizajnere me profesion, më lindi ideja që ta rifunksionalizoj atë me një funksion tjetër nga e kaluara. Si që dim, leka në të kaluarën ka pas funksion tjetër, është përdor për tullar, sepse kushtet kanë qenë më të vështira, por gjithashtu ka pas dhe veti shëruese. Unë arrita që përmes idesë si me spontane, ta rikthej atë si llampë ndriçuese dhe ta shfrytëzojmë atë në ambientet tona. Duke pas eksperiencë në këtë fushë, atëherë e kam kuptuar që është shumë e rëndësishme që përpas së bukurës dhe pamjeve të bukura që na mundemi me i sjell me produktet që i dizajnojmë, na mundemi me kriju edhe një histori mbrapa, një tregem, diçka që na e rikthen të kaluarën. Pagurët mblidhen nga shtëpia e familjes në fshatin Bresalc, 40 kilometra në juglindje të krye qytetit Prishtinë. Më pas ato varen për të tharë, për para se të mund të punohen. Gjagja i Syles, Idrizi, i largon fara duke lënë një bërtham të zbrazët, e përkryer për të vendosur një llambë. Brenda ka hapsir për ta vendosur dritën. Pastaj Syla thjesht duhet të vendos për ngjyrën dhe të shtoj detajet të vogla, si vrima shtesë për të lejuar që drita të shpërndahet. Çdo pjesë është unike, e disponueshme në madhësi, stile dhe ngjyra të ndryshme. Ajo i shet nga 30 deri në 55 euro. Njomza Havoli bleu dy për të dekoruar dhomën e saj të gjumit.
Në shtëpinë tonë materialet që janë përdorur kanë qenë kryesisht organike, druri, guri, dhe materiale tjera. Momentin që ne kemi pa produktin e lekave, pa tjetër që nga ka pëlqy që këtë produkt të zëvën në ambjetet e shtëpis tonë, duke e dit që produkt i cili rrjedh kryesisht nga bota organike, ku rritet, zhvillohet dhe ka arë si përfundim kjo rezultat. Faleminderit fitore Syla për krimtarin. Pra, kjo është procesi kthimit të një frute në orendi shtëpiake. Jemi kthyer sërish me bisedën me zotrin Ehat Koçinaj, me të cilin jemi në një videolidhje dhe më herët u shkëputëm për shkak të problemeve me internetin. Zotri Koçinaj? Po, faleminderit. Zotri Koçinaj, ishim duke biseduar për vështirësitë e ekipeve në terren në shuarin e zjarrit në Prevallë. Pa kontestueshëm se terreni i Prevallës, sidomos nga vend gjaja, do të thotë duke e prekë situatën edhe reagimin e zjarfikësve, të cilët plot sakrifice, plot dedikim për ditë me radhë, për mbi një javë, sidomos njësia e prezidenti ishte angazhuar ditë e natë, 24/7. Dhe në ndërkohë kërkuan ndihmë dhe nga komuna e Ferenzaj, Gjakovës dhe Prishtinës, ku nga një ekip erdhen për të ndihmuar. Ndërsa ditët pasuese, do 14-15, kërkuan ndihmën edhe të FZK-s, e cila po ashtu erdhi me një kontingjent të FZK-s dhe ndihmuan, lehtësuan procesin e fikjes zjarrit në një teren jashtëzakonisht papërshtatshëm, paqasshëm, teren i thepisur, ku shumë prej zjarfikësve edhe psuan themi lëndimet leta dhe u trajtuan më pas në emergjencë për të vazhduar me akcion ose me operacionet të fikjes zjarrit. Këtu duhet të ngrisë gjithsesi se e parashikuar është jetë pyetja pasuese ndihma e KFOR-it. Ju konsideroj para prakrisë se kërkuam ndihmën e KFOR-it të cilën tek me datë 14 të gusht në orët e para të mëngjesit bën vëzhgimin e tretë me radhë dhe pas të e filluan me intervenime me një sërë sprazjesh nga helikopter të sot më shtetjen nga aeri. Dhe ajo tukëshëm lehtësoj parandalimin e shtërires fillimisht dhe zbutjen e reaguzve tjerë të cilët ishin nga toka, qoftë ato të prezidentit Prishtinës, Gjakovës, PSK-ja të tjerë, e ndimuan dhe lehtësuan përmbylljen e këtij operacioni cili me datë djeshmit, pasi më dëgjova me komandantin e incidentit në ngjarje, u konstatua se zjarri në plotni është fik. Zotri Koçinaj, me ndihmën e KFOR-it, pra si që e thate dhe ju, arriti të shuhej zjarri në Prevallë dhe është folur tash sa vite mungesa e helikopterve që do të mund të ndihmonin qoftë në shuarin e zjarreve apo dhe për operacionet e tjera të kërkim shpëtimit. Ku ka mbetur kjo çështje? A keni ndonjë informacion sepse është thënë që nga 2017 kemi vetëm draft projekt mbi sigurimin e helikopterve për Kosovën? Shumë sinqerisht, në këtë kontekst ku kam mbetur, nuk mund të them, sepse nuk kam qenë vazhden e ati projekti të themit të rishikimit strategjik sektorit sigurisht, por e di saksisht, se në periodën 2012-2014, kur është iniciuar rishikimi për 2 vite më shumë, rishikimi strategjik sektorit sigurisht, është folë dhe është kërku për 3 sektorët, për 3 barqët e sigurisht publike, kuptimin FSK, Policie, Kosovë dhe emergjensat, që po e themi ne në termin e përgjithshëm, është planifiku që t'i kemë paktën nga 1 deri në 2 helikopter për asistencë në rastet të fatkeqësive, por edhe të zjarreve që të si do hynin punë, sidomos në kontekstin e ngrohjes globale dhe zhvillimeve në fushën e sektorit sigurisë, të cilët janë jashtëzakonisht dinamike dhe ajo asistencë ose ai kapacitet Kosovës i është më të tërë se i nevojshëm. Nëse këtu e përjashtojmë kapacitetin e KFOR-it, i cili jo rol herë është gjetur si asistencë dhe si reagus në pesat nga institucionet e Kosovës për ndihmë dhe për kraje nga ai. A mund na thoni ndonjë numër, çfarë numri helikopterëve do të ishte i nevojshëm për Kosovën këto raste, ose në këtë situatë në të cilën po gjendemi? Gjithsesi kjo kërkon edhe një analizë, një rishikim, në rishikim, pa tjetër, por atëherë është forë, nuk po flasë
për periudhën 2012-2015, është folë për 2-4 charge, ose për 3 minimumi i gjitha minimumeve. Që do të thotë, atëherë është folë për 3 minimumi, po për charge një optimum i cili do të përkufizon të nevojat imediate për raste emergjente për se cilin subjekt të sektorit sigurisë publike në Kosovë. Krahasuar me vitet e kaluara, zotri Goçinaj, a ka rritje të vatrave të zjarrit në vend apo qëndron aty njëjtë si vitet e kaluara? Doni, për publikun, nështë nuk do doja të bëjë alarm kuptimin e rritjes numrit zjarreve. Ne mbojmë men mirë periudë sepse gjatë jemi në këtë fushë, që nga 2007-2008, 2012, kur me kurorë zjarri është rrethua gjithë Kosova, kuptimin e numrit zjarreve. Por ky gusht, do të mesi gushtit, ne rikujtoj periudën e atëhershme, që kishte tendencë shpërfaqe me një intensitet dhe me një ashpërsi, po ashtu si kurse ishte në vitin 2008 dhe 2012, ku unë i njohë si periudha më të rana të zjarreve në këtë periudën e pastruar. Zotri Goçinaj, përmendët edhe zjarfiksit dhe kemi raportuar shpesher që numri tyre është shumë i ullët. A për çfarë arsye ka numër kaq të vogël të zjarfiksve në vend? A është shkak edhe migrimi, apo migrojnë edhe zjarfiksit njësoj si punëtor të tjerë, apo ku qëndrojnë problemi, apo ka probleme në hapjen e konkurseve? Me çfarë probleme është përballeni në këtë aspekt? Jem shumë i sinqert ndaj jush dhe ndaj publikut një herësh. Aspekti i zjarfikësve në kontekstin e plotësimit nevojave popullatës, unë nuk besoj se asnjë vend në botë e plotëson me njësi profesionale ose me numër të zjarfikësve profesional në vendin e tyre. Po se cili vend ka gjetë modalitetet tjera përmes OJQ-ve ose përmes organizatorëve vullnetare të cilët ndihmojnë dhe asistojnë strukturat profesionale ose shtetërore në rastet e emergjencave të krizave. Nga ky kontekst, duhet të theksoj se rasti i motoristit në emergjencën e prevallës, në zjarrin e prevallës, bënë një farë jehone me të drejtë fjalën, që ai fjalë me atë me një shok vetin, kanë vepruar, kanë pa për vendin gjarët, me çfarë zelë, me çfarë entuziazmi, ato kanë asistu zjarfiksit në pikat e nxehta ose në pikat e rrezikut të lartë, duke ju ofruar ndihmë dhe asistencë me ujë dhe gjëra tjera në zonën e goditur nga zjarrin preval. Tani du të kthehem te kjo pyetja juaj, me çfarë probleme përballet Kosova? Tani sipas ligjit në një zjarfiks në duhet jetë sipas kritereve ose standardeve pranuar në Kosovë 1 në 1500 banorë, të cilin na nuk e kemi arritur. Ka hapësirë, po besoj mes 300-400 zjarfikësve profesional që do duhet të rekrutoheshin dhe të bëheshin pjesë e njësive caktuara. Procesi po shkonin nga dalë, sepse vet agjencia si partë si këti procesi është jashtëzakonisht e mangë me personel dhe me kapacitet vetanak për të menaxhu proceset me cilët i ka edhe mandat edhe i ka përgjegjësi ligjore. Prandaj disa fusha Kosova duhet lëviz paralelisht për të ngritë dhe zhvillu kapacitet. Zotri Goçinaj, dua të flasim në përgjegjësi edhe për intervenimet e tjera. E dim që ju jeni zakonisht në teren, si është gjendja dhe me çka përballeni përveç vatrave të zjarrit. Flasim edhe për muajt e tjerë të vitit, jo vetëm për stinën e verës. Natyrisht, për fat që e kemës, po i tham asë keqë asë mirë, në këtë kontekst, e vetëmja strukturët cila përgjigjet në rastet fatkesive, është agencia menajgjimit e emergjente cila ka mandat këtë përgjigjësi. Ndërsa strukturët operative, të cilët janë teren, të cilët vazhdimisht balafaqohen me rezikët të trajteve të ndryshme, si kurse e fatë e ju, qoftë përmbytje, qoftë vërshim, qoftë pandemi, qoftë rëshqitja dhe o, qoftë kërkim shpëtim në situatat ndryshme, janë këto kapacitete zyrtare të qeverisë Kosovës, dhe të njësit profesionalit zjarfikët dhe shpëtimit, duke u asistuar po paskohen me kapacitete të vullnetare të subjekteve të ndryshme, por
por apo i bie gjithsesi zjarr fikse si reagu sport me policinë e Kosovës dhe me shërbimin mjekësor emergjent i cili të cilët si në Kosovë trajtohen si reaguste e parë në ballafaqim me cilën do situatë. Më pastaj vije në shprehje kapaciteti i forcës sigurisë Kosovës dhe gjithmonë duke e promovuar dhe kapacitetin ose reagusin e tretë, të cilën edhe kori vete promovon si reagusi tretë, ato në asistojnë në raste kur ato e vlerësojnë se janë shterë gjitha kapacitetet e niveleve të qovë ati bazë komunal, apo dhe qytetit Kosovës kuptimin e mundësive për të reaguar për lofaqin e situatë. Reagon, ke fori me kapacitetet jo rrëdhë herë nga ajri në fakesë. Zotë Rigoqina, ju falenderoj për këtë lidhje dhe për këto informacione. Ju uroj punë barë. Faleminderit edhe ne ju urojmë gjithë popullit Kosovës këtë qetësi dukshme pas kësaj situate me zjarre, sepse kushtet hidrometeorologjike na mundësojnë një qetësi qoftë edhe provizore për moment. Faleminderit juve. Faleminderit Zotë Rigoqina, dhe me këtë bisedë po e përfundojmë edhe edicionin e sotëm të emisionit.